Mitologjia shqiptare është një botë e fshehtë, e krijuar në një epokë ku njerëzit flisnin me pyjet, ujin dhe qiellin. Para feve, para mbretërive, para historisë së shkruar, shqiptarët besonin se natyra kishte zë dhe shpirt. Çdo mal kishte frymën e vet, çdo ujë kishte një kujdestar, çdo njeri kishte një fat të shkruar nga një fuqi e padukshme. Në zemër të kësaj mitologjie qëndrojnë krijesa hyjnore dhe të mistershme. Shtojzovallet, orët dhe dragojt. Ato përfaqësojnë bukurinë, fatin dhe fuqinë e natyrës, duke i dhënë popullit ton një trashëgimi të shenjtë shpirtërore dhe kulturore. Sot do të zbulojmë kush ishin këto qenie, si shfaqeshin dhe çfarë roli kishin në jetën e të parëve tanë. Ky nuk është thjesht një rrëfim, por një rikthim në rrënjët e shpirtit shqiptar. Shtojzovallet, vajzat e dritës dhe të pyjeve. Shtojzovallet janë krijesat më të buta dhe më poetike të mitologjisë shqiptare. Ato përshkruhen si vajza të bukura, të brishta dhe të ndritshme, që jetojnë në pyje, pramburimeve dhe mbi majat e maleve. Në besimin e vjetër shqiptar, shtojzovallet nuk ishin fantazi, por qenie reale që shfaqeshin natën, duke kërcyer në rreth nën dritën e hënës. Ato simbolizonin natyrën femërore, pastërtinë, dashurinë dhe bukurinë hyjnore. Njerëzit besonin se kush i shihte duke vallëzuar, mund të humbiste ndjenjat ose të çmendej nga bukuria e tyre. Shtojzovallet mbronin gratë, vajzat dhe nënat e reja, duke i ruajtur nga e keqja dhe sëmundjet. Por ato nuk ishin gjithmonë të buta. Po të zemëroheshe me to, mund të lanin me një mallkim të padukshëm, që të mos i lëndonte askush. Shqiptarët linin ushqim dhe ujë pramburimeve natën. Në shumë treva rurale, njerëzit besonin se disa gra kishin marrë dhurat nga shtojzovallet, si këndimi i jashtëzakonshëm, bukuria ose aftësia për të shëruar. Shtojzovallet nuk ishin thjesht krijesa imagjinare, por simbole të harmonisë mes njeriut dhe natyrës. Orët, rojet e fatit dhe shenjtoret e njeriut. Ora është një nga figurat më të shenjta të mitologjisë shqiptare. Ajo është qenia që lind së bashku me njeriun dhe mbetet pranë tij deri në frymën e fundit. Çdo person kishte një orë të vetën, një mbrojtëse hyjnore që përcaktonte fatin, rrugën, gjysmën e jetës dhe virtytet morale. Shqiptarët e parë besonin se ora i jepte njeriut forcë, guxim, mençuri dhe jetë të gjatë, por vetëm nëse ai jetonte me nder dhe respekt për natyrën. Ora vinte shpesh gjatë natës, e mbuluar me vel të bardhë, duke bekuar shtëpitë dhe tokat e njerëzve. Por kishte edhe ora të errëta, të cilat sillnin dështim dhe fatkeqësi për ata që i thyenin ligjet e moralit dhe mikpritjes. Te legjendat shqiptare, heronit nuk fitonin vetëm me forcën e tyre, por sepse kishin një orë të fuqishme. Edhe Skënderbeu, sipas gojdhënave, kishte një orë të dritës që e mbronte në çdo betejë. Ora nuk ishte thjesht besim mitologjik, por një reflektim i ndërgjegjes shqiptare, që mësonte njeriun të ruante nderin dhe të mbante fjalën. Dragojt, luftëtarët e qiellit dhe tokës. Dragojt nuk kanë asgjë të përbashkët me dragonjt e huaj të letërsisë europiane. Dragojt shqiptar ishin krijesa gjysmë njerëzore, me trup të fuqishëm dhe shpirt zjarri, që mbronin tokën dhe njerëzit nga forcat e errta. Ata lindnin nga njerëz të zgjedhur, me shenjë në trup dhe me fuqi të pazakonta. Thuhej se dragojt ushqeheshin me dritë, flak dhe erë mali. Ata luftonin kuçedra, stuhi dhe demon që kërcënonin botën. Në shumë tregime, dragojt jetonin në male të larta dhe fluturonin mes rreve, duke sjellë shi dhe bereqe. Kur zemëroheshin, shkaktonin stuhi dhe bubullima. Dragojt ishin simboli i forcës, guximit dhe sakrificës. Disa besonin se ata ishin shpirtërat e paraardhësve të lavdishëm që ktheheshin për të mbrojtur popullin e tyre. Në kulturën shqiptare, dragojt nuk ishin përbindësha, por heronj të padukshëm që ruanin balancën e botës dhe nderin e njerëzve të mirë. Kuçedra, fuqia e errët e ujërave dhe stuhive. Kuçedra është përbindëshi më i frikshëm i mitologjisë shqiptare. Jo thjesht një kafshë mitologjike, por simboli i forcave të errta të natyrës, të fatkeqësive dhe vuajtjeve. Ajo përshkruhet si krijesë gjigante me shumë koka, që jeton pranë ujërave, në shpella të thella ose në vende të pabanuara, duke ruajtur ura, lumenj dhe burime. Shqiptarët besonin se kur kuçedra zemërohej, vinte përmbytje, thatësira ose stuhit e mëdha që shkatëronin tokën dhe bagëtin. Ajo ushqehej me energjinë e njerëzve dhe mendohej se kërkonte flijim për t'u qetësuar. Në disa legjenda, fshatarët i jepnin të gjallë një kafshë ose madje një njeri për të shpëtuar fshatin.
ku qedra përfaqësonte rrëmujën, urinë e pashuar për pushtet dhe kaosin e botës. E vetmja forcë që mund ta mposhte ishte Dragoi, si simbol i dritës dhe drejtësisë. Konflikti i përjetshëm mes Dragoit dhe Kuqedrës është betejë njerëzore mes së mirës dhe së keqes, mes rendit dhe shkatërimit. Kuqedra është kujtesa e frikrave më të thella të njerëzit, e cila na paralajmëron se kur natyra humbet balancën, krijohet errësira. Zanat e malit, mbrojtëset e egër të natyrës. Zanat janë ndoshta figurat më komplekse dhe më magjepsëse të mitologjisë shqiptare. Ndryshe nga shtojzovallet, të buta e të ndritshme, zanat janë hyni të fuqishme, të egra dhe krenare. Ato konsideroheshin mbretëreshat e maleve dhe mbrojtëset e natyrës së egër. Shfaqen si gra të bukura, me sy të fortë dhe shpirt të lirë. Të afta të shndërrohen në kafshë, të zhduken në ajër ose të komandojnë erra. Zanat i dhuronin forcë dhe guxim atij që e meritonte dhe urrejtje të pashërueshme atyre që e tupëronin natyrën ose besën. Legjendat tregojnë se heronjtë më të mëdhenj të shqiptarëve, si Gjergje Elezalia, morën fuqi të mbinatyrshme nga zanat, por mbrojtja e tyre nuk ishte e dhënë lehtë. Ato përzgjidhnin vetëm ata që kishin zemër të pastër dhe shpirt të drejtë. Te besimet e vjetra, madje edhe kënga e tyre ishte e rrezikshme, sepse kush e dëgjonte pa lejen e zanës humbiste mendjen. Zanat janë simboli i feminitetit të fortë, i natyrës që nuk nënshtrohet dhe i virtytit që nuk blihet. Ato e përfaqësojnë fuqinë e pavarësisë, misterin dhe bukurinë e egër të tokës shqiptare. Shtrigat, hija e frikës dhe e padukshmja e natës. Shtrigat nuk janë figura të thjeshta të frikës për fëmijë, por një pjesë e errët dhe e thellë e psikologjisë popullore shqiptare. Ato përshkruhen si gra me fuqi të padukshme, të afta të udhëtojnë natën, të marrin formë të erës ose të zogjve dhe të ndikojnë fatin e njerëzve. Në zonat e ndryshme të Shqipërisë, shtrigat njihen si qenie që sillnin sëmundje, lodhje dhe ngjarje të pashpjegueshme. Thuhej se ato ushqeheshin me energjinë e jetës dhe shpesh shënjestronin foshnjat, bagëtit ose njerëzit e dobët shpirtërisht. Për t'u mbrojtur, njerëzit përdornin krip, qymyr, thik të vogël nën jastëk ose vargje me hajmali. Sipas besimit të vjetër, shtrigat ishin të ndara në dy kategori. Ato të lindura me fuqinë e errët dhe ato që humbin shpirtin për shkak të zilisë, urrejtjes ose padrejtësive në jetë. Disa tregime thonë se shtriga nuk mund të hynte në një shtëpi ku kishte bukë të pjekur, zjarr në vatër dhe njerëz të bashkuar. Prania e saj ishte paralajmërim se njeriu nuk duhet i lërë kurrë dobësitë dhe konfliktet e brendshme të bëhen terr. Shtrigat përfaqësojnë frikën e padukshme, kthinën e errët të mendjes njerëzore dhe nevojën për mbrojtje shpirtërore. Mitologjia shqiptare nuk është vetëm një koleksion tregimesh të vjetra, por një pasqyrë e shpirtit të popullit tonë. Shtojzovallet, orët dhe dragojt na tregojnë se shqiptarët e parë jetonin në harmoni me natyrën dhe besonin te drita, te nderi dhe te besa. Secili njeri kishte një fat, një mbrojtje dhe një lidhje të shenjtë me botën e padukshme. Sot këto legjenda janë më shumë se kujtime. Ato janë identitet, rënje dhe urtësi. Rrefimet tona mitologjike na kujtojnë se ky vend nuk është thjesht tokë dhe gur, por një truall i shenjtë i heronive, zanave dhe shpirtërave të dritës. Nëse duam ta kuptojmë vërtet Shqipërinë, duhet të kthehemi edhe një herë te këto zëra të vjetër, sepse ata flasin ende. Ruajeni këtë trashëgimi dhe tregojeni brez pas brezi, që drita e të parëve tan të mos shuhet kurrë.